Shqipëria edhe në Spanjë? A ju ke shpegoj gëzëtari Spanjol, ke sigurisht për në Spanjë bënë <coughs> që di, mon duke i sigurë fliste për një zonë të Shqipërisë, mbra pa shko ku duash në Tepelen, në Vlorë, në Dukajin, pra, a i tha Franco, ka ngritur sa rezervuar, 600 ka Shqipëria rezervuar. Gjithmon, <coughs> po të në pjusësh, si shkojt e parcelat, së pari gjithë burimin e ujtë. Nuk mbilën kanabis, pa ujtë nëse ke gjithë burimin e ujë, ndi që nëse uh, parcela ndodhët në lartë, është bërë një impjant që do qojë aty. Uh, të qoj kanabisin atje. Fenomeni fa në fakt në Spanjë, edhe pse gazetarit i ka bërë të katërhequr vëmëndjen në i të fundit, a i ka cituar edhe uh, kolegun të, të Elvis Nabulli, i cili ka bërë një shkrim në Mosgaboj uh, për birnin në atë kohë, në 2017 për kanabisin, në bolli është larguar në Shqipëri dhe është në Kanada më sa di unë, në vitet e fundit. Por duke që gazetari i kishte i kishte bërë për shtypin një gjë që ne në Shqipëri jemi të Kur ka filluar Shqipëria ose shqiptarët në Spanjë të kultivojnë kanabis. Në fakt sot problem, unë i kam ndjekur me mend në gjithë raportet e organizmave ndërkombëtare, Unë mendoj që nuk është problem Shqipëria në kultivimin e kanabis. Jam problem Shqiptarë. Ne nuk eksportojmë thjesht kanabis, ne eksportojmë specialist në kultivimin e kanabis. Sot Shqiptarët në... Struktura kriminalit. Si... Kemi specialisme që din të kultivojnë, të angjillin, të fajnë... Struktura të mirëfil të kriminalit, nga, nga kemi, gjetja pra, e farës... Ne kemi e, burimi njërzore, pra mund vej një të aprovoj, ati po nuk e bën ndot në cilësit. Shqiptarës sot ka një cilësit shumë të lartë se kanabisi që unë filmoja para 20 vitesh, 10 vitesh. Pra, ato pami që nëzora unë në të kishte 4 kg ajo bima atje. Për 1600 që të shmimi si thonë vetëm një bimë shkon 6000 euro. Pra, parë në këtë prizëm, ne jemi problematikë sepse po eksportojmë tashma edhe fuqim punëtore, edhe mekanizmin se si kultivohet. Pra, sot që ta këtë vit një, në Angli, që e kultivojnë me lamba kërësisht. Kanabisi që kultivojnë me lamba në anglisht 4.700 pound kilogrami. Dhe ka sot nga zonat e varfrat Shqipëris që shkojnë post kamionve që pagojt u thimi që i marrin dhe ma avion nga Belgjika që është zbuluar linja me avion qezna dhe dhe vendit, që ofë dhe me anije si klandestin, që janë punëtor të kanabisi që venë rinati ati gjashmuaj dhe merën vetë me kultivinë kanabisi, ata së dalin farë jashtë. E njëta gjitha ndodhë në Italië, si vitën zbuluar as, në Greqië, po shqiptarët e kanë kultivuar kanapës. Dhe kjo e Spanjës, që sigurisht ka filluar mbas bas një uh, i që një tashmës e operacioni që shorit i lezaratit në 2014, një. ku një pjesë e mirë e atyre që ngellën pa punë, që e mësuan atë zanat, pra ata që zgjetën do të marveshje për ta vazhduar atë punë të, sigurisht që shkuan e migranë, dhe në emigracion, atë sepse e ja atë punë të të bëjë. A dinjën sa vlonjatë s'ka fisë u vendosë më mërandu i skafeve, shkuan të punonin Marok Alicante, dhe qyteti kërësori Spanjës është Alicante, që është që policia Spanjolle vetë nuk të rekomandon të shkosh në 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 zonë, sepse është një nga bazët kërësore të narkotrafikante. Ta një themit e problemi shqiptarëve. Pra nga 2014-15, shqiptarët filluan të kultivojnë dhe në atë kronërgjin që ka mund të shqiptarëve që kultivojnë në Spanjë, kemi e thyrë në 2017-ën, ku përherë të parë policia Spanjole kapi në në Mosgaboj, në zonën e në zonën e Katalonjës, dhe u quaj të rekord, kapëm duke një 11.000 rejnë. Në 2018, kapëm një 16.000 rejnë dhe thujmë rekordin rekord. prapë. Dhe deri sa erën të zona ku tha, bilis, e veçan ka që një vitë, sepse kishin përdoru parkun komtar spanyol, të, të, të uh, alpëve spanyol, dhe kishin kultivuar me kanapë, fiksis bërë tu, që a i thot nuk kapët me